koncepti i këtyre takimeve është bashkëbisedim. Bashkëbisedim që të ndëgjojmë ma shumë prej juve se cilat janë problemet e lagjës, edhe pse po filloj sonte me prezantimin e pjesës e ekipit që po garon për Prishtinën, dhe ndoshta kisha me thonë edhe rëndësisë që ja kemi dhonë edhe bregu djelit, sepse po shoh këtu që kemi dhe do t'i prezantoj një nga një që janë banor të lagjës së bregu djelit dhe po garojnë për kuvendin komunal. Spari po filloj me Barda Dida Rugovën, që punon në marketing, menaxhere, Gent Gjambazi, shtu që ekonomist, e ju Bajrami nga iniciativa qytetare për mbrojtjen e Prishtinës, me qindra dokumenta kundër ndërtimeve pa leje, pa di penale që ka ushtru i kanal një numër të madhë tyne. Fisnik Ismaili, që ma mërmenja e njihni ekspert edhe këj marketingut, kryu si New Bornit, Zana Hoxha, ekspert e mjekësis, punën në qendrën klinike universitare në telemjekësi, Nol Binakaj, arkitekt, dhe u thetës edhe i punës për urbanizmin në Prishtinë, Gjavit Mustafa, jurist, doktoresha Tringa Kelmendi, kena Yli Hoxhën, ekspert marrëdhënie ndërkombëtare, tash më i me thonë është edhe magjistër, gati e ka pasë me përfundu këtë ditë, dhe Afrim Mustafa, ekspert Mehmetin Falte, Afrim Mehmeti, ekspert i sigurisë, magjistër i shkencave politike. Më i me thonë që unë jam i nderuar që jam edhe në mesin e këtyne, po jam i nderuar edhe që jam në mesin e juve, sepse në publik po shoh shumë njerëz që e menova një herë mi kallëzu problemet e qytetit, po mas pari po ndohet aqa, më tregoj që krejt e këshyri këtë listën edhe tha krejt këto që a i keni qitë këtu, asë njona së është e regulume. Qëllimi jonë ka qenë me këtë listë, mos me thonë që këto ja o regulojmë na për qika qika qmuj, se nuk është këtë koncepti jonë, por ka qenë që ta përftyrojmë qka është një lagje normal. Në vitin 2013, një kryet qytet, që pretendon të jetë kryet qytet i një shteti evropian, qka do të me prit na prej një lagje, qka do të me pas në atë lagje për me qenë normal. Dhe është ndoshta tragedi, por në të njëjtën kohë, gjame cilën du të mu marë për shihni, sen i parë furnizim të regullt me ujë. Na do të me folë në vitin 2013, në Prishtinë, me përftyru lagjën edhe me thonë, ajo lagjë du të me pas ujë. Kjo në plët shtete, me thonë, në shtete evropiane, asesi se nuk diskutohet, por të na është problem, mos me thonë, prej vitit 99, po në vitit e fundit, po se po. Dhe, na ka ra rasti që të takohëm me ekspertët, cilët nuk i kemi shumë dorën zemër të ujit në Kosovë, po t'i takojmë ata njën nga një dhe t'na e thonë, qysh është zgjidhja këti problemi të ujit. Jo ka ra nivelli Badovcit, jo Batlava nuk është mirë, a bënë me ditë cilë jo problemi. Dhe ata më thanë mu, nuk është problemi as të Badovci, as të Batlava. Sepse Prishtina prodhon 1400 litra ujit në sekundë. Edhe i bënëm kalkulimet, 1400 litra në sekundë, 120 milion litra në ditë për bjenë, i bike që për çdo banor të Prishtinës, ta po i prodhëshim 300 litra ujë. 300 litra ujë. Shpenzimi me satar në Finlandë është 120. 300 litra ujë i prodhëshim për çdo njeri. Kjo i bjenë që i mula se cilientari familjes ka 2 herë në ditë, me përdor toaletin ka 5 herë në ditë se cilientari, mi piste cili ka 6 litra ujë, mi përdor këtë masina që i ki në shpe dhe prapë së në mërinë 300 litra. Vesh me po faturën e ujë që ju vjen për çdo muaj, e shihni që kush e pagun ujë në 10-11 euro mesatarisht në muaj, ju po i shpenzojshit dikon 20 metra kub që i bjen 2 litra ujë në muaj, që ju po shpenzojshit 100 litra për person në familje. Qka po ndodh me ato 200 litra tjera? Hajde përthojmë që në qëse të kish pasu 24 orë, na i këshim shpenzu 150. Po, po i bjen që na po prodhojmë ujë, po po na hub në rjetë. Dhe ta zgjidhe orsar që letë mi gjithë këto probleme në rjetë. Hirësish problem. E kam bo tri herë. Qyteti Bristolit ka orë këto, ka macën lagje, e këshyrë sa hujë po e në lagje, e këshyrë sa ka faturua dhe dihet që në atë lagje po hubë. A është kyqje pa leje, a është gypi i prishun, apo qka o problemi, ato janë senat cilat zgjidhen po në qëfse ka vullnet. Oshtë ike pe i përgjithsis me thonë, së është kompetence jona, është kompetence këtyne, është kompetence ati. Qëse je në kryet komunës,
Dhe ky është problemi kryesor i qytetarëve të asaj komune, nuk ka arsye të them aty. Ja kimu marrë me atë problem, ja më mirë është me lëshu atë post edhe me këshyrë të kusht tjetër ashta mundet me ndryshu. Dhe kështu vazhdon pothuajse për çdo gjë që e kemi pa këtu. Domethënë, e përfitojmë si dëshirojmë që duket laçja jonë. Duhet të ketë shtëpi shëndetit e cila thuhet se nuk bën të jetë shumë larg se cilit banor të asaj lagje. Duhet të ketë institucione parashkollore. Bregu i Diellit i ka dy qerve, një që e ka pas ma herët dhe një që e ka ndërtu harapt si donacion. Por a mjaftona e për këtë banorët e Bregu të Diellit? Natyrisht se jo. Dhe që ka ndodhë? Këndodhë shumë shpesh që prinderit, nana për shembull, zakonisht në shumë të në rasteve, është nana e cila e lem punën, sepse nuk kanë mundësi që fëmijën të atërgojnë në qerve me kostët të përbalushme. Pra këto e në gjana në cilat duhet me umarë komuna, sepse është përgjithsi e komunës. Vazhdojmë me shkollim publik cilësor në afërsi, ju e dini që Ismail Qemali i ka mbi 2200 nxans, natyrisht kjo është një numër i madh i banorëve këtu, por krahasu me shkolla tjera, për shembull Emin Duraku, e cila gjendet atje në Xhemali Bisht dhe lagjen që konsiderohet edhe si kodra e trimave, i ka 1000 nxansa. Do të thotë shikojmë se cilat janë ato që ka po lypim na, jo më na ndodh që tash unë me shku me një lagje tjetër me dërgu fëmin, sepse atje po di që është shkollimi ma cilësor, jo Ismail Qemali na qenë ka ma i mirë, jo Fajkonica dhe me lypë mësusën në se cilin vend, sepse është vishë një mësuse që po punoj ka mirë me nëzansa. Kjo nuk është normale për një qytet. Duam të krijojmë që unë kur jetoj në qëtë lagje, e kam shkollën këto dhe fëmiju në dërgoj në këtë shkollë, dhe pres që kualiteti të jetë i njëjtë me çdo shkollë në qytet, që arritjet të jenë të njëjta në çdo shkollë në qytet. Këto janë sene bazike, këto janë sene themelore, nuk duhet na dukën luks. Dhe në çështje na mësu me të keqen, mos me pas ujë gjithatkohë, atëherë nuk duhet ta pranojmë si gjë normale, sepse nuk është normale mos me pas ujë. Nuk është normale kjo. Dhe duhet ta ndryshojmë dhe duhet provojmë ç'mos me bë, që ti bëjmë gjitha investimet, që se duhet një mandat, veç me ujë mu marrë, duhet mu marrë me qato, dhe i sa të zgjidhim. Sepse na i kanë kriju 200 probleme dhe ma ne i po dohëm pa fuqishëm. Po dohëm që su mbojmë kur gjo lem, edhe këtë farë punë, se qëre këta po vjedhen, këtë po bën ashtu, a i po bën ashtu, s'kina shkolla, s'kina qerë dhe s'kina ujë, lene mos u merni me këtë punë. Absolutisht jo, është e papranueshme. S'do të milion këto sene. Edhe dikush tha në lagjen Matiçan, kur ishim herën e parë, më tha, na e kanë uzurpu pronën publike, tha ti shpenda meti për sa muj e hek këtë farë uzurpatore. Qëse e shikojmë që ashtu kur ndryshimin s'kina me bo. Se cili kandidat që ka me ardhë këtu, kam ju thonë për sa muj, për 3 muj, për 6 muj, për 12 muj. Ndryshimi do t'jetë ndryshe, do t'bure nga poshtë. Sa është të organizu me bashkësia lokale këtu? Sa e në të organizu me qytetartë? Dhe kur jënë të organizum qytetarë, sa ja u këthen komuna atë organizim qytetarëve. Dje e mora vesh për shambull që ka, e përmendet edhe në fillim, qindra peticione që nuk kanë marë kur përgjigje. Kjo nuk bën me ndohë. Dhe këto është ajo ku duhet me buru fuqia prej poshtit. Kandidati, kryetari komunës duhet me përcjell kërkesat të dëshiren e banorve të asaj lagje. Këtë pun e ka. Nuk ka pun tjetër, as nuk e ka mi u kalzu penaltit posht, po me buru kërkesat prej poshtit. I kom thonë edhe për ndërtime pa leje. Qëse dikush vjen edhe thotë unë për ndërtoj qëtu, i thush nuk mund është me ndërtu këtu se nuk e ki lejen, a i vazhdojnë me ndërtu. E ndali me inspektorat, vazhdojnë prapë, ne duhet t'ja bëjmë publikat i jamin që ta din këtë lagje, kush është kënjeri që për terrorizon lagje. Nuk jenë shumë, asë nuk bënë mi u tutë, asë nuk bënë mi u friksu, sepse na i nama shumë se ata. Jënë njerës, ju tregon edhe Zoti Bajrami që jënë njerës që mund është mi numërun gjishta që kanë bëhë gjitha këto ndërtimes, po flasë për ndërtimet dhe me thonë që kanë dohë, po flasë për këto ndërtimet me galomane cilat jënë ndërtu pa kurfar plane dhe nuk kanë pas kurfar ideje si me undru. Pra po më nohëm që ta përftyrojmë një qytet normale dhe të fillojmë punën drejt asaj, por me ndimën e juve. Ju jeni bartës të procesit, ne dalim krye, nuk është kurfar problemi, të balafaqohëm me këto probleme një nga një. Në qësë është një premtim që e kom thonë nga të gjithë kun, është që ne po premtojmë që dhe mas gjedheve do të vim këto. Sepse në qdo lagje kush po thot, këtë ju po vini kur po janë zgjedhe dhe po në harani. Jo, e që kjo nuk bën me ndodhë. Nuk bën me ndodhë sot kryetari komunës me shku në hendikos sot,
edhe mi pyet njerëzit me aftësi të kufizuara, cilat janë problemet e juaja. 6 vjet kryetar komune. Një njeri me kolis nuk mundet me shku në komunë ka të dytë se s'ka as lift, as s'ka që shkon. Mas 6 vjetër po shkon për vetë, cilat janë problemet e juja? Kjo është, do me thonë, absurde. Po na duhet kënë ndryshim, bile, une e thashtë sot edhe me një intervist, që ka me ndoni tha për qeverisjen Mustafa, po thëmë në shtetet bashkuara të Amerikës, në shtetet evropiane, e kufizojnë me legjë 2 mandate. E kufizojnë me lesë, sepse menojnë se në 2 mandate e kjidhonë maksimumin. O ki bo diqka, o s'ki mujt me bo kur që hishë. U bënën 6 vjetë, u bënën 2 mandate. Edhe më konë ma i mire, na po palavacho me probleme. Na s'po kina ujë, na s'po kina qerve, na s'po kina shkolla, tash nevojitet mendësi e re. Jo për nga mosha, po mendësi e re, vullnet i ri, guxim i ri. Në qëfë se dojmë dryshime, letë fillon me Prishtinën kjo. Po them letë fillon me Prishtinën se kur pesho dhe numrin e ju i këtu sonte, kur pesho dhe atmosferën pozitive që po buron pe i Prishtinës, po shoh që në Prishtinë kjo është e mundshme. Kjo është e mundshme, po jo na vetë, e ju të na kshyrë, po shkjo është e mundshme kur bohëm bashkë. Pra së bashku mund të ndryshojmë këtë qytet, së bashku mund të ndryshojmë Prishtinën, po e them, ndryshimet duhet të fillojnë kapak kapak, pika për pika, lagje për lagje, shpi për shpi, në çdo cep të Prishtinës, ta ndryshojmë situatën, ta bëjmë më të mirë dhe shohim se si mund të përmirësojmë. Përfundisht ju tregoj edhe një gjë. U takova dje me punëtorët e trafikut urban. 160 punëtorë. Si au kanë pagu rrogat ka 9 muaj. Bile për tyne ka që si kanë marrë ka 20 paga. Dhe i pyta sa i keni paga që s'pjo o paguin. 150 euro dhe 180 euro është paga e një shoferi ose kondukteri të trafikut urban. Dhe thash, as keni paga as për këto, 150 euro, tha jo se në e kanë marrë, tha vishë 400 në e kanë lënë. Tjera t'ja ka dhonë 900 një kompanije private, e cila është e lidhë indirekt me komunën. Ata 900 e ka trajektorën e njëjtë si 400, ja merë kejtë udhëtarët, bile pi kalzeshin kur njësët 400, këta mu njësë ma përpara me lidhë kejtë udhëtarët në gjithë stacion. Dhe që ka ndodhë? Ndodhë fakti që i kina 300 njerës të moshuar në Prishtinë që shkojnë qdo mëngjes në Gërmi. Dhe trafiku urban nuk ka autobus që i qënë ata 300 pensionera në Gërmi. Kjo është e papranush. Qeveria japoneze pijep 40 autobusa për trafiku në urban, po thotë veç në qëfëse është publik. Trafiku urban është publik gjithkon. Ka shërbimin për publikun. Dhe na do të ndërtojmë këtë dhe shofim që ka i duhet qytetarit. Një pensionër nuk ka mundësi me pagu, trafiku urban do tjetë falas. Na e kena prioritet qytetarin, jo kerin. Nuk mund është trotuari mu kom për kere e njerës me hecë në rrugë. Kjo për ndodhë në qytetin tonë. Edhe në që se fillojmë me rangë dhe ligjë me regullë, atëherë me ndoj se do t'ja dalim. Po na i heken shicat ambulant pëjtë sheshit. Pse se jeni pale. A dim se pihekin ata, se që ata po munën. Se ata njerë që pesigurojnë kafshatën e gojës pej të shqit libra, të shqit krofne, krejt ato gjana. A knej me këta që jënë ndërtu së të mbaj me këta së këtë zanë mu bala faqo. Në që se ligji ka me vlejt, letë vjen për të gjithë. Letë vjen për të të njëjtë. Që se po zbatohet ligji, letë zbatohet për krejt njëjtë. Pra ndaj edhe njëherë ju faleminderit shumë, une sonte kam dëshirë që ekipit ju ndëgjoj juve. Për problemet e lagjës edhe pse shumë përfacus të veç i kena të regu i pidim po, prap se prap është ma mirë me ditë. Shkabaj, nuk po finansohet programi ujit Shkabaj. Për arsysë e Prishtinës i kanë dalë 180.000 banor e jo 600.000 kërë kanë bo elaboratin e jo kanë qurë Gjermani. Qysh gjithë të shajë? Nuk ka mo veç premtime për ujë. Ujë nuk ka. Pikë, s'ka ujë, po shkojnë, po lahen, midis atje batlaves, edhe po epin pare këtë ujtë, me maru shtepiza, me shku mu lahen. Na s'kem ujë me pi, s'kem ujë mu lahen. Qe, shka këqyre së cilën shpi, dikush i ka 300 litra atë hidroforin, dikush 500, dikush i jam i sot, 5.000 litra ka pru hidroforin. Edhe e zgjidhi problemin.
njadhët ditë ditë mushet, po u kry. Ju jini tash pushtet, edhe një propozim e kom. Jo, ju jini pushtet, se këtu e kini dhe deputetin, une po të propozoj, ka të shkojsh mi marrë bile 3 deputet me vetë. Edhe aty në dhëtë mi u bo pyti. Kesh me më leju shpende që para se të përgjigjim të kam unë, sepse unë kam pyti, unë jam qytetar. Edhe unë kam kërkesa si qytetar. Po fillon dimri. Jo thjesht me shpresë, po duket në sfond që ju pushtetin mund të amerni pikrisht kur të fillon i ftafti. Dhe problemi kryesor që ju do të ballafaqoni do të jetë me nxehjen, me termokosin. Kështu që gruaja ma që dinë men që të pytje, se mori përgatitun. Kështu që nështë edhe për mu, për gjithë qytetarët e kësaj pjese, ashtu sikur për gjithë qytetarët e Prishtinës, kishëm pas dëshirë me ndame neve projektin tuaj për problemin e nxemjes, për problemin e termokosit, një problemin cili po riciklohet nga mandat, nga vitin vit. E aqë ma tepër, në sa unë kam vrejtë, e se do në basë këtu në lagjën tonë, edhe po përkeqësohet në mas të theksume. Pajtohem shumë e ju, zëtri, që vërtet, shpendi, kur do që të arrim të kontaktoj me qytetarët, të ketë edhe deputet me veti. Unë i gjanë ju sigurojë që edhe deputetet të t'i ketë me veti, por gjithësësi, në udhëheqjen e ti në Prishtinë dhe ta ketë mbështetjet ma dhe gjithë levizin vëdendosi. Me KFW në cilin pëndërtojnë fabriken e rejnë në Shkova, i cila kushton 30 milion euro, 5 milion i ka dhënë komuna, ajo është në ndërtim e sipër, po nuk e zgjedh ajo problemin e Prishtinës. Problemin e Prishtinës e zgjedh kur të kuptojmë ku po na shkojnë 55% ujit që jënë pafaturume. Pafaturume, aju i pëdel e nuk pëdel fatura, ku është aju? Njëci me rymë. Nuk pëdu me shfasdy, po njëci me rymë o kjo punë. Ryma prodhohet, shkën, ryma nuk është e faturume dhe pitë faturumeve nuk është e pagume, kur paguhet vish pak e ujit që shpenzohet, edhe nuk është, mësë me thonë, shtrajt 38 cent është 1.000 litra ujit, 1 meter kub ujit është 38 cent pushtan. Prapë se prapë, dhe me thonë, ka probleme dhe duhet me gjithë se si këtë ujit që e kemi këtë kapacitet ta qojmë. Sa i përket në Ngroftovës, është i njëti projekt me Gjerman, prapë. Projekt që është njësë që 15 vjetë dhe nuk din me përfundu, dhe që është projekti i kogenerimit me kekon. Në zemja e cila lirohet pe i prodhimit rymës, është të mendume që me gypa të kogenerimit vjen edhe mos të përdorim mazut, po aja në zemja të bartët në ata që jenë të lidhim e në zemja qëndrore. Kjo do tjetë prioritet. Këto ma kanë thonë shumë qytetarë. Po sa qërisht bregu i djelit e nëzjerin këto si problem, sepse jenë të lidhën në rjetë e nuk ka në zemje. Ka plët lagje që dojnë mu lidhën në rjetë mas pare. Po ju e dini që shumë shpesh në breg djelit, ndodhë që në zemja vjen në kohën kur sështë qa shftëft, e kur o mas ftofti nuk e lëshojnë në zemjen. Kur së ftoft, talëshojnë në zemjen njërësitësh, a kur është ftoft nuk e lëshojnë në zemjen, sepse është një munges bazike e planifikimit. Tu qëtëm problemet ma të noja. 12 vjetë këta i befason bora ndimën. Në në zoni befas, jo si kena bo të nderin kush kam i pastru rrugë, do të mi kalzu që ndimën bjen borë. Ne kuptojmë kur bjen bora, si në Londër, e su në fshinë për një ditë blokohet një ditë qyteti, së problem? Po dy javë ditë me thmet me borë, ka në zonë befas ndimën. Nuk o ka bjen qërshorë, nuk o ka bjen shtatorë, po bjen vëtorë, janarë, shkurtojnë mujtë e dimnit. Mungesa e planifikimit bazik, unë po thomë 63 milion euro që i ka buxhet, Prishtina nuk jënë pak, po sa qëresh kur 20 milion nuk shpenzohet. Po në këta nuk jënë të i bo edhe senet ma bazike që duhet me i bo.